Po. E nuk është mirë më u tregu Zot me dikën, se veç i Zot ka. Si e ti skep se të bëhesh i Zot i dikujt? Ty të thosh, i vetëmi sen që më ka pengu që në me i ronë shumë kështu, hajtë, asë mos të prisho qeve ty, unë e bëj për ty, jo kri. Po të jetë e bëj, po së përdo, kretë më sanë me dalë, jo kri, me thënë njërzit. Sko nevoj me dalë, që asë unë së dollo, asë unë se ku ngarku kërkan ma shumë se që duhet. Po e cakton se cili tak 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 tak. Mirë, edhe shifë edhe Ina, gjynam se edhe Ina ka punu shumë tje pesa. Unë sa u zgjodha lider, unë Inës e kam dhënë pushim. Tepër. Sa nuk pëlqeu ajo që bëra? Jo, ja, s'po them. Unë nuk thash kurgjë. Unë thash veç dush më kom. Po jetë pak më strikte. Po dhe po pak më strikte, po të punosh ashtu. Unë i thash punët i bëjmë gjitha bashkë. Pash më mirë ti thosh punët i bëjmë gjitha bashkë, sesa të them unë ty grek ti fshi edhe laje këta. Jo, më roj cakton. Punë t'i bëjmë bashkë, po i t'na caktën qëfar punë t'bëjmë, unë e qëfar punë bëna i. Jetë, o, ti jo grekë, mami jotë. A kur ta shef bukën e pastron vetë, e bën ta bën vetë, i di krejta morale, që është bëhet, që është funksionon? Që është tu dhe duhet i din krejtë femrat e shpisë? O, kri, nuk më që. Ato me që arritë me familje, e din dhe kush është puna shpisë? O, kri. E din që a bëhet e shpi? O, kri, ti duhesh me ditë, ti duhesh me ditë që tu, se cili këshyrë, jo kjo për bën ma shumë, jo pse kjo për rënjë, pse se s'jena familje. Na mundu mu me bu, me funksionu si familje, po s'jena. A kupten? Ti edhe me një shpi, ti edhe me një shpi, me një familje, fëmija me fëmin kanë në hatër mbejtje, pse ati i the, e mu së më the, pse mu më the, ati i the. Sti, mu këto më duke më palidhje, ma bejtë. Ja, vëllur. Zotim. Më si për një një bëjtë për ty. Mendoj që femra, që është femra jetë, që është shefrë, mu je kapë. Nuk ka nevojë hiq me a thënë. Se ja vretë syri, bërë. Ja vretë syri. Po dhe. Në qa shefë vetë janë isë, pap, zëtët. Pa shë zëtë, s'ku më besu që ka që zëjo. Si femra. Jo, valla, me drejtë, apo dhe me të folë me drejtë, zëtët. Tama. Valla, unë inën këtu e du mësë shumë bëj nga krejtë. Nga gocët. Po, që më po që e ka folë? E respektoj shumë. Do shta jo nuk më respektoj, sa më respektoj. Nuk e di. Nuk e di, se nuk e di, po them. E, valla, e ka thonë qëtë që. Po që unë me inën, kur nuk kam pas debat ose probleme. A s'ka me pas në njërë, se shkoj mira, kupton, edhe më thot diqka unë e dëgjoj. Mi thonë unë diqka jo më dëgjon. A kupton, njëna shumë mështirë. Ne se jina dhe gëgjaj pjekur e matë, thea. Në po, kur po kërceni mjë ditë, po kërceja me jina, edhe i thashon këtyre ku fillon këto këngët në tërën e bre ekzamet e shkurtës. Po i vepse nuk po kërceni, i jo dim neve të kërcemi dhe kështu se kërcemi për klabe, po nuk duham se kemi familjarë. Kukoj, oj. Ngjeli i shoqe e jote. Oj, kukoj. Dhe është dhe që e kanë gabu venin, sërë venin.